njeriu, ndërkohë që kirurg çdo ditë shpëtojnë jetë. Në qoftë se ata dojnë me i vu çmim kësaj pune, atëherë ulemi në tavolinë dhe i vendosim secili çmim punës që bën. Po, një sistem i mirëfillt, i rregullt, i edukimit dhe i vlerësimit intelektual nuk ka të bëjë me arbrin apo me filanin apo me fistekun në kirurgji apo në reumatologji apo në dermatologji. Një mjek jep shumë dhe kalon shumë kohë që të bëhet një mjek. Pastaj specializimet zgjasin varësisht prej specialitetit, prej 4 deri në 6 vite, 8 vite, 10 vite, 12 vite. Përkatësisht një ekspert kalon minimalisht 24 deri në 28 vjet jetës vet për të bërë një specialist në një lëmije të caktuar. Po, kjo duhet vlerësohet në bazë të një vlerësimi akademik çysh e ka bëu bota. Ne nuk jemi as më të mençmit e botës, as më të zotit e botës, po përkundazi jemi në fund botës. Dhe ajo çka ju duhet të dini, ne duhet të marrim, të huazojmë një sistem adekuat e që le të funksionojmë. Dhe unë juve po ju informoj sot, qysh në vitin 2006-2007, Republika e Kosovës ka pagu një grup të ekspertëve prej Suedis, të cilët kanë punuar mbi 3 muaj në ligjin e pagave dhe në vlerësimin e secilit profesion, duke filluar prej profesionit që një ditë ka punuar deri në profesionin që është ka studiuar 30 vite. Dhe nuk ka nevojë me filozofu, me i klasifikuar njerëz të ndryshëm, nuk politikanë mas po ku e njohin problemin e shëndetësisë. Ata lidhin me shëndetësisë kanë. Prandaj, në qoftë se ju bazoheni tek thashëthemet e politikanëve se si duhet jetë shëndetësia, keni më pas gjendjen që kemi ne sot. Po, nëse i thirrni mendjes dhe kthjelleni se për mjekësinë duhet më fol mjek dhe për politikan duhet më fol politikan, atëherë mund të kemi një shpresë për një ndryshim të ardhmen e largët fatkeqësisht. Të ardhmen e largët. A konsideroni si një betejë të humbur tani këtë çështjen e trendit të largimit të mjekëve nga Kosova dhe tani ministri i shëndetësisë kemi një mjek, por se ka diskutime të shumta rreth çështjes së performancës së tij. Nuk jam unë me vlerësu performancën e ministrit të shëndetësisë, as nuk jam unë këto me vlerësu performancën e politikanëve. Në qoftë se ka pësu Kosova, më shumë di ka pësu pacient, po e përsëris për herën e tretë. Ka pësu pacient të cilët nuk kanë më spaku faj. Këtu më spaku faj kanë të varfrit e Kosovës, që nuk kanë asnjë lloj sigurimi, që nuk kanë tolla me pagu as trajtimin minimal të mundshëm. Politikanët në anën tjetër kanë luksin me u bë milionera dhe me shku me u mjeku ku kanë qef në botë. Ajo e para që ka unë kisha boja, u kisha ndalu juve politikanëve dhe gjitha tyne që qujnë vetën milionera me u mjeku jashtë shtetit, kur ata të kishin pas nevoj me u mjeku në institucionet tona, atëre kishin pas e qëfar në gjendje punojnë njek dhe ekspert e Kosovës. Po përderi sa, ata i kanë këto kushte, ata i kanë këto mundësi me dalë lirshëm dhe më largu prej Kosovës pas një lojë përgjithsie dhe më mjeku e më operu kudo në përbot, duke pa veç vetën, atëherë ata nuk mendojnë për të mirën e popullit, ata mendojnë vetëm për veti dhe për familjet e tyre personale. Domthonë këto janë gjykime personale, fatkeqësisht është me të ardhmë keq.